Ndryshe nuk bëhet. E Që u kon ajo knaqësia. Knaqësi tepër e mirë. Reni i mirë u kon. Mirë po që që fsherë sot. Ere më mëse to jaroni, jem u kon. Pasha Zoti veç në të pas po naj ku naj mbledhi, naj motër, naj diçka se s'mujshem mi di qa po me rreq. Baca Fazli, na tregon pak për jetën tonë në rini, se qysh u kon, tha se je nga fshati Domnicë. Tregona qysh u kon jeta në fshat atje në Domnicë edhe qysh e keni kalu ju jetën në fshat. Valla bre burrë me të kallzu ti qysh e kena atje jetën u kon katastrofë. Atëherë me gjoks u kon puna. Mjete s'ka pasë kur sot, traktor, maqina. Me drapën kena korr, me gra me fëmi, kena fshi me gjomë e maj men. Dulën tani maqina, dresh e theshin atyne maqina. E vate boll kiamet, po na vdeke, sikur mos me punu, se për një ditë, hiq. Mirë po, pasha Zoti, tash atë tjetër jetë. Tash, aj që janë kohët, mu po m'vjen çudë. Përpara u kon jeta bashkallak. Po bashkallak. I ka nimu, i ka nimu njoni tjetrin. Po, i ka nimu, besa që kur e niske në shpi krejt kojshi atëherë. Dhe ka, ka, ka pas nashta dërzhava mirë, po me gurë tanë pasirë, heq ka i kërë gurja që ishin me nimu që atyne që po marrë shpi. E ka nimu edhe fin, me financa, me këtu. I ka nimu miqësie, kojshie, që kanë pas mundësi. Mirë po, që sot inshallah të bëhet Kosovë do pishe që Po, tanë kanë, po u hup aja farë kanë, si u hup aj farë qefe, po, tjetër e sa. e, dekat, darsmat, E, këto qysh- darsmat, darsmat, pejt, tejtës dhe këte të të honën, darsë. U kon. I marrë shumë bijat, kërit ma dhe me fëmije, me gra, knaqësi u kon, u knaqë, me kuali marrë shumë, me dajre, me kangatarë. E vallaha bilat, po të kallzoj diçka që ndryshe nuk bëhet. E Që u kon aj, u kon ajo o knaqësia. knaqësi tepër e mirë, reni i mirë u kon. Mirë po që që fsherë sot. Tash, qysh pe, qysh Tash pe sheh? pe morën vetë kur që e ratë s'po bëhen. Kur që dënë kur Ti kur je martu, tregona pak në Pa kohën le, kur je bro. kur je martu ti, qysh u kon, O, e qysh e ke marrë, a ke marrë me mëset, O, a ke marrë valla, atëherë më mëse to jaroni, jem u kom. Pasha Zoti, veç në të pas po naj ku naj mbledhi, naj motër, naj diçka se s'mujshem mi di qa po me rreq. Ti a ke po bashkëshortë apo? Jo, valla, deja që natë që orë. Tani qysh të dok? Pa mirë, i bozi i Zotit. U pëlqyte. E, tani masi kur se ke baba e kum ndreq puna mirë keq, bo mirë. Atëherë kanë kthyer pak rrethin Po, sot jo, qysh valla, është edhe e kanë e kojt është, e për kanë familje po. kqyr, e kanë vete, po tani se u bo dhe mo, s'lujti. Tash, Tash a kam është, qa a flas. është gjallë? Jo, valla, më Jo. ka dek më të, unë që 24-5 vjet pa gruje. Po, qysh penin vetën? Apo të mungon? Pa i valla, Ajo mungesën, a penin atë mungesën e saj? Valla, bro, burr, tash, qëre, edhe në plesni pa të vike gruje. E që tash të vinë mas shumë E ti? ma shumë ti për shumë kosh nuk e din. Në të ria pet, hajde, hajde, po plesni pa të vike. E nin atë mungesën, se Po ti e një se vlet Fëmija- me ta qaty, e ta bjen një bardaku, e një diçka, e ti e res mundesh me thonë, be ma qëtësen, be ma qëtësen, se i ka punë të veta. Po tash se cili mas obligime, mas Po- fëmija, mas obligime të veta, Po, ti po jetë veç vetë shpi. Por më mërë që jes vetë shpi s'ka gojnë, se unë shyqyr Zoti, Shnetën e pasë. 82 vjetë në tëne që i kam, konë të ybe në mëdhanë. Për Zoti vetë që na, se që na herët mu më ka pejt që më ka falë Zoti, më konë ushtar. Pej atëherë që në pesë sahati mua që më thënë si dimen që vje. Që që është çdo herë. Ah, ah, ah. E kësaj bukën vetë ata fletë, në shkëvën, kërkush. Po ti vetë pe bën, a? Vetë e baj bukën sabah, vetë e që zhygyme, pi çaj, ha, bukë, kur qënë, në më të vetë. Apo je tu banu tash në Prishtinë, Jo, jo, jam në shpi në fshat, që të kojmë li, po. A ka banorë mo fshati, qysh ka pas përpara, a ka nisë mu shpërndu? Valla, ka veç edhe po dalin kogja shumë. S'di. Kanë banesa tonë, veni mirë është edhe këtu ku jem bërë, ajri mirë, të shpijat mira, tanat mira të Zotit, po... A e ki naj bashkëmoshatar ato në fshat? Jo, kam plotët. Që del me to... Kam, kam, jo, jo bash, bash më që më kanë dek, po të djalë krejt. Jo me të po, me dal me kajt ato hallet. Valla, me hallet si me kanë me kajt krejt të rini, si ti si që këmë si ta tash po bashkën gjynë. Tash po bashkën bë E valla tash dal me në herë se që qysh të rretë po në dredhja do të me kcy. Kcy. Edhe mu, edhe unë ju me çashtë. Po ja dredhi bikin, këtë unë në thonë. Bac, bac. Bac, faleminderit shumë.